تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه. أما بعد, përmendim sot edhe diçka prej lutjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një prej lutjeve gjithëpërfshirëse të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është një lutje që është transmetuar në Sahihun e Muslimit nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë, thotë ai, më ka thënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, "Qul Allahumma hdini wa saddidni." Thuaj, Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma hdini wa saddidni. Do të thonë Allah, më udhëzo dhe më drejto. Edhe ka thënë, "Wadhkur bil huda hidayat at-tariq was-sadad sadad as-sahm." Edhe kujtoje kur e thua udhëzimin në rrugë, dhe kur e thua drejtimin e shigjetës. Do të thënë kujtoje kur je duke e bërë këtë dua, kujtoj këto shembuj. Pra, padyshim se njeriu ka nevojë që t'i lutet Allahut për udhëzim. I lutemi Allahut vazhdimisht që të na udhëzojë në të vërtetën, në atë që është hak, do të thënë që është e vërteta, që është e mira, shpëtimi, dhe i lutemi Allahut që të na forcojë në rrugën e drejtë. Dhe ai njeri që është i udhëzuar dhe punon sipas udhëzimit dhe i lutet Allahut, thotë Allahu atij ja shton udhëzimin, ka thënë Allahu i lartësuar walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Do të thënë ata të cilët udhëzohen, Allahu ja shton udhëzimin dhe u jep taqwan. Edhe gjithashtu themi wasaddidni, do të thënë më drejto. Do thotë që ti kem veprat e qelluara. Do thotë se gjithashtu veprat dhe fjalët që të jenë të qelluara. Udhëzimi nënkupton diturinë, kurse drejtimi, sedad, do të thonë që të jetë fjala dhe vepra në përputhje me diturinë. Dhe për këto të dyja njeriu ka nevojë që të ketë ndihmë nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu ka thënë, ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, do të thonë që keni besuar, ruhuni Allahut dhe thoni fjalë të drejta, do të thonë të qelluara. Imam Ibn al-Qayyim ka thënë, i udhëzuar është ai që e di të vërtetën. Do të thonë i udhëzuar është ai që ka dituri për të vërtetën, që e ka synim të vërtetën. Do të thonë të dyja. Pra i udhëzuar është ai që ka dituri dhe ka qëllim që ta bëjë të vërtetën. Edhe kjo është dhuntia më e madhe e Allahut ndaj robit. Prandaj Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar që t'i lutemi atij, t'i kërkojmë udhëzim në rrugën e drejtë çdo ditë, në secilin namaz, në çdo rekat të 5 namazeve edhe namazeve të tjera. Sepse njeriu, robi i Allahut, ka nevojë që ta njohë të vërtetën me të cilën Allahu është i kënaqur në secilën lëvizje, të dukshme dhe të fshehtë. Do të thonë çdo herë kur njeriu duhet të bëjë ndonjë vepër ose të thotë ndonjë fjalë, ose të ketë mendime dhe besime, për gjithë ato ka nevojë që të ketë dituri me çka është i kënaqur Allahu prej këtyre. Do të thonë ta di cila është ajo që e kënaq Allahun subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu ta ketë synim që ta arrijë kënaqësinë edhe ta bëjë veprën e saktë. Mirë, dhe thot Imam Ibn al-Qayyim, dhe dihet se ato që nuk i di njeriu janë shumë herë më shumë se sa ato që i di. Do të thonë ka shumë më shumë çka nuk di se sa ato që i di. Pastaj prej atyre që i di se janë hak, shumë herë nefsi nuk dëgjon, do të thonë që ti bëj. Do të thonë e di që është hak edhe di që është e vlefshme, po nuk i bën. Ndonjëherë edhe nëse nefsi do ti bëj, nuk ka mundësi ti bëj. Do të thonë ka ose për shembull lodhja, ose pengesat fizike, ose pengesat e rrethinës. Do thotë shikoni ka dituri, qëllim, do të thonë dituria, njeriu ka nevojë gjithmonë ta di se çka do Allahu. Dhe ka shumë gjëra që nuk i di,
që janë shumë më shumë se sa ato që i di. Dhe prej atyre që i di, ndonjëherë nuk dëgjon nefsi që t'i bëj. Ndonjëherë kur dëgjon, nuk ka mundësi t'i bëj. Për gjitha këto, ka nevojë që të kërkojë ndihmë nga Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, kur kërkon udhëzim, duhet t'i mendosh këto aspekte. Allahumma hdini ose ihdina as-siratal mustaqim, duhet t'i kuptoj, domethënë duhet kërkoj dituri, qëllim dhe mundësi për ta ndjekur rrugën e drejtë. Prandaj thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, gabime kanë ata njerëz që thonë se që e bëjnë këtë pyetje, që thonë ne jemi të udhëzuar në Islam, pse i kërkojmë Allahut udhëzim? Domethënë kjo është prej pyetjeve më të gabuara, thot Imam Ibn al-Qayyim. Edhe gabim është i disa njerëzve që janë munduar të përgjigjen kësaj pyetje, duke thënë se qëllimi është na forcon në udhëzim. Kurse Ibn Qayyim thotë nuk është ky kuptimi, por kuptimi siç e sqaroi. Domethënë që të kemi dituri për ato që nuk i dim, që të kemi dëshirë të bëjmë ato që i dim, dhe të kemi mundësi të bëjmë ato që kemi dëshirë të bëjmë, që e dim se janë të vërteta. Domethënë ky është kuptimi i udhëzimit. Pas do thotë përveç kësaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë shembull, ka thonë wadhkur bil huda hidayat at-tariq. Domethënë kur thua Allahumma hdini, ti mendoje udhëzimin në rrugë. Domethënë mendoje një njeri që është i humbur, që nuk di nga të shkoj, edhe nuk mund të ta gjej rrugën. Edhe i vjen dituria, edhe i tregohet se këtu është rruga për të shkuar në vendin që e ke, që synimin që e ke. Domethënë në këtë mënyrë mendoje kur e kërkon udhëzimin nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Sadad as-sahm. Edhe kur kërkon sadad, drejtim, domethënë kujtoje drejtimin e shigjetës. Domethënë mendoje kur e gjuan shigjetën, edhe shigjeta nuk e qëllon cakun. Domethënë mendoje ti që ato shigjetat që i gjuan, domethënë besimet, mendimet, fjalët që i thua dhe veprat që i bën, do thotë ta qëllojnë synimin, ta qëllojnë kënaqësinë e Allahut, edhe të jenë, domethënë ta qëllojnë arritjen e shpërblimit edhe arritjen e shpëtimit. Kjo është, do thotë shikoni sa dua gjithëpërfshirëse me këto dy fjalë. Allahumma hdini wa saddidni. O Allah, udhëzom dhe drejtom. Dhe një dua tjetër që është transmetuar gjithashtu në Sahihun e Muslimit nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte, pra në dua, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaja allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharr. Do të thonë, o Allah, ma përmirëso fenë time, e cila është çështja ime kryesore. Ma përmirëso dunjan time, në të cilën është jetesa ime. Ma përmirëso ahiretin tim, në të cilin është kthimi im. Ma bëj jetën shtim të çdo të mire dhe ma bëj vdekjen rahati dhe pushim çelodhje nga çdo e keqe. Kjo dua padyshim është prej duave madhështore, gjithëpërfshirëse, ku përfshihen të mirat e fesë, të mirat e dunjas dhe të mirat e ahiretit. Edhe çështja kryesore që e kërkon njeriu është përmirësimi i fesë, edhe gjithashtu përmirësimi i jetës dhe përmirësimi i vdekjes. Si është në dua tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kana al-mautu khayran li. Do të thonë Allah, më jep jetë përderisa jeta është e mirë për mua, dhe ma qof vdekjen në momentin kur vdekja është më e mirë për mua. Në thotë si është në këtë dua. Këtu në fillim thotë Allahume aslih li dini, do të thonë ma përmirëso fejnë, fetarin time. Do thotë që t'jem në fe ashtu si kërkon Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të thonë dhe përmirësimi i fesë është udhëzimi. Do të thonë që Allahu t'jape sukses për kuptim të drejtë fesë dhe të t'jape sukses që të veprosh sipas udhëzimit të saktë. Kjo është përmirësimi i fesë. Për cilën themi alladhi huwa ismatu amri. Do të thonë që feja e cila është
çështja ime kryesore, ose tubimi i gjitha çështjeve. Do të thënë, çështja kryesore dhe tubimi i gjitha të mirave është përmirësimi i fesë, se si ka thënë Allahu wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Do të thënë mos ju bind atij që ja kemi larguar zemrën nga përmendja jon, do të thënë që nuk është në fe i rregullt. Atëherë ai i kanë ndjekur epshet e veta dhe çështja e tij është e shkapërderdhur. Do të thënë asgjë në çështjet e tij nuk është e rregulluar. Prandaj lutemi Allahut me këtë lutje, të na përmirësoj fen, udhëzimin, veprat, dhe kjo është tubimi i gjitha çështjeve tona, i përmirësimit të gjendjes në përgjithësi. Dhe wa aslih li dunyaja allati fiha ma'ashi. Do të thënë, ma përmirëso dunjan, në të cilën është jetesa ime. Pra, duhet gjithashtu njeriu ta kërkojë përmirësimin e dunjas dhe përmirësimin e shkaqeve të jetesës, ta kërkoj nga Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe të mbështetet atij, duke e ditur se njeriu ka një afat të jetesës, edhe ka rrezik të caktuar në dunja, që nuk ka mundësi të vdes pa u plotësu, edhe afati, edhe rreziku, që ka pas edhe çka është dash të hajë në këtë dunja, do të thonë do të plotësohet krejtësisht, pastaj vjen vdekja. Prandaj njeriu do thotë kjo, kur e thua këtë dua, mendoje se, do të thonë, ti e ke siguruar rrezikun këtë dunja. Pra ma përmirëso dunjan në të cilën është jetesa ime. Do të thonë, ajo që nevojitet për jetesë është në këtë dunja dhe më bën jetesën këtu të lumtur. Wa aslih li akhirati, edhe ma përmirëso ahiretin tim, sepse ahireti është i përhershmi, edhe prandaj thot allati fiha ma'adi, do të thënë ku do të jetë kthimi im, do të thënë ku do të jetë përfundimi im. Edhe këtë duhet ta mendojë njeriu se përmirësimi i ahiretit është më e rëndësishme, sepse aty do të kthehet, edhe aty do të jetë përgjithmonë, pafund, edhe aty do t'i vijë shpërblimi për ato që ka bërë në dunja. Si ka thënë Allahu li yajzi alladhina asa'u bima amilu, që Allahu do t'i shpërblej ata që kanë bërë keq sipas asaj që kanë vepruar. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, dhe do t'i shpërblej ata që kanë bërë mirë me shpërblim edhe më të mirë. Do të thonë ata që kanë bërë vepra të mira do ta kenë shpërblimin edhe më të mirë. Edhe themi waj'alil mauta rahatan li min kulli sharr, edhe më bëj vdekjen rahati dhe qetësi prej të gjitha të këqijave. Do të thonë që jep të kuptoj robi besimtar se në dunja ka vështirësi edhe ka të këqija. Edhe prandaj lutet Allahut që vdekja të jetë përfundimi këtyre të këqijave. Mos ketë këqija pas vdekjes. Por çdo gjë që ka pas, që ka kaluar në dunja vështirësi, besimtari patjetër ka vështirësi në dunja. Edhe i lutet Allahut që vdekja të jetë përfundim i vështirësive dhe rahati e vërtet. Edhe kjo është vetëm dorën e Allahut. Nuk ka mundësi që njeriu ta di edhe të thotë u rahatua prej dhimbtave ose prej vështirësive. Atë nuk e di askush, por gjithmonë njeriu duhet t'i lutet Allahut që vdekja të jetë rahatia dhe pushimi prej të këqijave. Prandaj prej dobive të kësaj duaje, se është pyetur Imam Ahmedi në lidhje me pushimin në dunja, pra që ta kuptoj se robi në dunja nuk pushon asnjëherë, nuk është i çelodhur. Edhe kur e kanë pyetur Imam Ahmedin, ka thënë e kanë pyetur kur njeriu do ta shijoj shijen e rahatis. Ka thënë kur ta fus njërën këmbë në xhenet. Atëherë, do të thënë fillon rahatia kur ty në xhenet, e lutim Allahun që na jape prej dhuntive të tij. Prej dobive të kësaj duaje është që njeriu ta kuptoj se është i varfër dhe nevojtar për Allahun subhanahu wa ta'ala. Për secilën çështje, për përmirësimin e fesë, për përmirësimin e dunjas, edhe për përmirësimin e ahiretit, që ta shpreh nevojën e tij te Allahu subhanahu wa ta'ala, si ka thënë Allahu, ja ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah,
o njerëz, ju jeni të varfër dhe nevojtar për Allahun, wallahu huwa al-ghaniyul hamid, dhe Allahu është i pasur, i pavaruri dhe i lavdishmi. Gjithashtu prej dobive të kësaj duaje është që ta kuptoj njeriu se përmirësimi i fesë është çështja më parsorë. Edhe angazhimi me përmirësimin e fesë është angazhimi më i rëndësishëm. Prandaj këtu në fillim ka thonë aslih li dini, do të thonë më përmirëso fenë time, që është çështja ime kryesore ose tubimi i gjitha çështjeve. Po ashtu prej dobive është se njeri nuk ka ndonjë dëm që njeriu të përpiqet për përmirësimin e dunjas. Do të thonë nuk është haram që njeriu të punojë për dunja, edhe ta ndërtojë shtëpinë ose të kujdeset të gjejë ushqimet e mira për edukimin e familjes edhe fëmijëve, për ushqimin e fëmijëve. Do thotë nuk është kjo e keqe. Prandaj edhe i lutemi Allahut për përmirësimin e dunjas në të cilin është jetesa jonë. Mirë po e keqja është edhe dëmi dhe harami kur njeriu nuk i kushton rëndësi fesë për ta përmirësuar dunjan. Do të thonë nuk ka lidhja e merr me halal ose me haram, a i kryen obligimin ndaj Allahut, a nuk i kryen. Do thotë kur e braktis fen për ta përmirësuar dunjan, atëherë është e keqja, si ka thonë Allahu subhanahu wa taala, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum", deri në fund të ajetit, thotë nëse i keni baballarët tuaj, fëmijët tuaj, vëllezërit tuaj, gratë tuaja, familjet tuaja, ose farefisnin, pasuritë që i fitoni, ose tregtinë që friksojeni se mund të prishet, ose vendbanimet në të cilat banoni, i keni më të dashura se Allahu dhe i dërguari i tij dhe lufta në rrugën e tij, atëherë priteni derisa ta sjell Allahu dënimin e tij, se Allahu nuk i udhëzon njerëzit mëkatar. Do të thonë e keqja është nëse njeriu e do dunjan më shumë se fen, ose për shkak të përmirësimit të dunjas nuk i kryen obligimet fetare ose i shkel haramet, atëherë kjo është e keqja dhe e ndaluara. Por interesimi për fe, interesimi për dunja, duke i dhënë përparësi fesë, nuk është diçka e keqe. Gjithashtu prej dobive të kësaj duaje është se jeta e gjatë është e dobishme kur ka vepra të mira në të. Prandaj në lutje themi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Do të thënë më bëj jetën shtim të çdo të mire. Nuk ka në dua më jep jetë të gjatë. Do të thënë vetëm ose më bëj të pavdekshëm, si thon disa ignorant. Por duaja është më bëj që në jetën time të shtohen të mira, të veprat e mira, besimi të forcohet vazhdimisht, edhe veprat e mira të shtohen, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më i miri prej jush është ai që e ka jetën e gjatë dhe veprat e mira. Dhe më i keqi prej jush është ai i cili ka jetë gjatë dhe vepra të këqija. Sepse Imam Ibn al-Qayyim ka thonë, sikur nëse e mendojmë udhëzimin dhe devijimin, unë do ta them me fjalët e mia, do thotë, nëse e mendojmë se udhëzimi është me shkallë të përpjet dhe devijimi me shkallë të poshtë. Në qoftë se njeriu devijon, atëherë sa më gjatë jeta, sa më poshtë, atëherë shkon më poshtë. Kurse kur është në udhëzim, sa më gjatë jeta, shkon më lart dhe fiton më shumë shpërblime. Prandaj ai që është në udhëzim, që ka qelluar rrugën e saktë, sa më shumë të zgjatë jeta është udhëtim, ka thënë Imam Ibn Qayyim. Prandaj nëse e ka qelluar rrugën e saktë dhe synimin e saktë, atëherë sa më gjatë jeta arrin, sa më gjatë udhëtimi arrin, domethënë në jetë më të lumtur. Kurse kur e gabon rrugën, sa më gjatë udhëtimi, atëherë është shkatrimi edhe më i keq. Elusim Allahun subhanahu wa taala që na japë prej mirësive të tij. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad.